Punimet në projektin e shumë debatuar Velira vazhdojnë me ritme të ngadalta. Velira është një ndërhyrje që do të transformojë vetëm një zonë, por imazhin e një qyteti të tërë. Kështu deklarojnë në qershorin e vitit 2018 kryeministri Edi Rama në prezantimin e projekteve të reja për qarkun e Durrësit. Ky projekt, përveç kostos së lartë, ka hasur edhe kundërshtimin e specialistëve, pasi dëmton trashëgiminë kulturore miravjeçare të Durrësit. Rrugtimi ka qenë i gjatë, i shoqëruar jo vetëm me debate dhe diskutime, por edhe me protesta të shoqërisë civile dhe me një betejë të humbur ligjore. Periudha e pandemisë së COVID-19 u shoqërua me miratimin e një fonde shtesë për këtë projekt. Në muajin maj, u akordua një shumë prej 850 milion lekësh që do të mundësonte vijimësinë e punimeve. Tenderin ku ka marrë pjesë vetëm një kompani e cila është pallur fituese, u zhvillua me procedurë me negocim pa shpallje paraprake, ndërkohë që objekti i tij ka qenë shtesë kontrate, rivitalizimi i sheshit publik para hyrjes së portit. Velira nisi në nëntor të vitit 2016 dhe punimet nuk kanë përfunduar ende. Adrianet kërkoi informacion në lidhje me këtë çështje nga Bashkia e Durrësit. Sipas informacionit zyrtar, shkak për ndërprerjen e punimeve ka qenë periudha e izolimit, pasi materialet vinë nga shteti fqinj, Italia, ndërsa aktualisht po punohet me bazamentin ku do të vendosen këmbët. Në lidhje me shumën shtesë, Bashkia Durrës sqaron se kjo ka të bëjë me ndryshimet që janë bërë projektit fillestar. Konkretisht, janë vendosur pilota, ndërsa të gjithë materialet do të xhingohen. Projekti i shumë diskutuar do të marrë formë këtë vit me vendosje mbi nën kalim të Velës, ndërsa betejë ligjore mund të rinisë, pasi dosja e kësaj çështje pritet të udhtojë drejt SPAK-ut.